Es un comité que yo... Soy yo ya el comité de la... La pa fjala e zmeçar nuk vlen për mua. Si? I kuam koka fjala e zmeçar, i thash lutem priteni, më mirë pranoj shkomer që kam për të tyre zmeçar, i thash priteni bëj ku të dua unë. Mësoni termin i zmet çfarë. Kaq. Me edhe pjesën atë që për bukën, ju keni të drejta të shtacionit, si e shërbeni është puna juaj. Ja, unë kam qefë të shërbeni me dashuri dhe me kulturë. Jo, doja thjesht thash se mbase u gabova, jo, tha jo, është drejta juaj, tha si ta... Leta shërbeju. Ti vetëm një modasi, leta shërbeju. Po më po. Kam t'ja u bim ta mam, ta kam, shiojnë. E kam, është bërënda dreka. Fituan hala, po. Por gjo njësi ta një lala, e një 100% dhe unë nuk... Nuk ingrej do t'gishtin. Si? Edhe për Dion, ma një dhe një 100% që ndja. Po qa dhe bëndet Dion, anik? Unë t'i va gishtin, se më ndonë. Se dhe me qëty dëshira, jo nevoja. Nevoja t'i lëkun të parimet. Më të rish me njërës që si do, thjesht sepse... Sepse do të rish me ta. Se do të rish po, Jessica. Më të rish me njërës që si do, thjesht që të mos rish vetëm. A duket viktimizim se kemi qa? Ja, kjo është gabimi numër një që bën ti. Ke një opinion për nda koke? Filtroje. Ti manë përgjësi për vetën të ndë. Nuk ka duket, zduket. Njerëzit janë shumë inteligent emocionalisht. Njerë ju, kur preket, derë dy lotë. Është një proces njerëzor, normal, fiziologjik. Që do të thotë, nuk është morre, asë me qa, se sa është marre, mos me qa. Se më fërë. Në këpër nuk i hadu të farë të gjërat. Ka mundësit të të zërë gosta, por si të kokë. Morali kësa që e ushim për të ngërë, ishte gjë e gabuar. Dhe të thoja, ti po hajtë mund. E që thua ti... Zoti Njësh ju ka ardhur dreka. Ja u kanë vënë në sofrë, kështu që duhet ta... Besoj se duhet ta përdorni këtë sofrë. Ku dëshiron ta përdorni? Faleminderit shumë, ta ku dëshiron ta përdorni? Një sekond, ku dëshiron ta përdorni? A do ha për tokë? Po, ka tokë, ka tokë. Do hash këtu apo do hash aty apo këtu, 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 faleminderit. Ta vendu ta lëm tokë? Po. Okej, mos u bezdi si ishë pranë karosës. Jo, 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 absolutë, është shumë një. Respekt, është shumë falim djetë. Sa të kemë në i bakshish? Jo, nuk ka në i bakshish, i ka paguar a gajgjë. I ka paguar. Me disa gjira tjere. Ju ka dhënë dhe bakshish? Kur shdo mish, kok qingji. Gjithë si, e ndi për detyrim, zotë i njësh. Sa mund dalë nga këtu. Që them, që po jep një pak mesaj nga bua. Kok qingji. Sepse aty po përkëdhelim qingjat edhe kecat, e po ani kok qingji. I thash dhe për i bjure, që ta janë gjithë. Më falë që ta vërën duki. Po si krau juaj djatë, si zmeqar juaj, si shërbetor juaj, ndje për të ty ta them që nuk, ta ashtë kokë qingjin në këtë tila emision, jep komplet mesajin e ka buar. Edhe pse ke. Se pritëm 5 ditë se linde i kecë, ti po e hata, që i zlajnë ati. Gjithë se si u bëftë mirë, po solidarizohemi. Është qingjë, është kjo që i ditë në gjithë me kecën. Ashtë i modë dhe shtë. Hapi një derë me pa. E ka plëcu moshën. Hapi që i derë në jo, lejo atë, derë. E ka paga atje, mo. E bukur është për zotë. Për zotë është dhe bukur. A keni plejt mirë? Krevati është në modhë. Ku është vërë kësë? Êshtë ne. Êshtë këtu të pritshpit. Hape dritarën, more. Ta shofin familjarët ta. Priti sjelin, Riko. Nga mrena. Priti sjelin. Shumë e madhe. Po prit të sjelin, se pa i sjelin. Hajde, cive. Prita mare ka rrige. Hajde ullu në rrimit qik. Ti nëse së le bil. Qa bukur. Hajde bëjmë qikë ma betë. Hajde sweet, hajde. Për zotin, ishala kena risk të aprovojmë gjithë. Kanë marë kokat. Ku ju ka shku mendja? Unë, mostra. Zdi që amër për kokë qingjit tani. Ma kanë për të dyve, unë kisha kërko tjere zana. Të fritë më që da vinë gjithë. Dhe një nësë kanë arë në koma. Do të ha kokën tënde, në kontakëve. Kena marë kita dheu, fërges,
patatë skuqë me lagrë arme, të morës, jo, ndarë. Marëm ta pizza dhe ndarë. Ke filluar ndryshosh? Normal. Unë prapë do gricem, po unë s'tryka më shdit në herë. Unë t'kesh ju gricë, s'ke në të një do njive në gricën e në qikë, në në me... O, Albano! A ka gju? Po... Vdes për gju. Po s'na ke pra spiteta, spiruj. Po! Me dor hajt! Me dor? Hajde pra, ullu. Kapet? Prit me pak. Edhe shqyet. Nuk hajt me pirun. Edhe shumë të zhajnë? Ajde, e të orë me përvu. Po, po, një dhe hajmë ne, një dhe ndajmë e ropt. Me cip të ropt? Me këtë në vi, me gjithë, po pati. Edhe... qa? Nuk lejohet. Yes, jemi jo. Si nuk lejohet? Tha, nuk do të ndahet fare ushqimi me personat e tjerë. Kur tha? Ke plevica. A, po, atë që kam porositur, mund të ndajmë. A, ta që ke porosit t'i po, nështë, po këto... Nëse bëhet. Hajë se rregullojmë buçka, mos u shqetëso, se unë penalizohem. Edhe po penalizohem e maj unë. Shiki ata shi. Shi si bërë. Po rri pra, për qa flitë kotë? E, mja? Mraf pika, mua nuk hajë pa i kjo. Po... Tip që hikë në të shizë. Se do hajë bukë. Në za hongrëm. Në pimi të sinari. A mundë një medal për i tu? Po, po, ne po, pa tjetër. Do vim, zorim të gjithë ditën. Kena bo sa ma beda konstruktive, vetëm për njën i tjerën i thash këtë, do shfridzohet, që ne të dy të njivema, edhe të kalitën e qikë. Po, fiqë. Thash nuk du asë një emër të përveqëm, thash të... Asë një. Dionisin që përmenim për pozitivisht pa tjetër, po asë një. E për mirë, e? Shumë. Për zotin, unë kisha shumë nevojë me u qetësu pak. Edhe si sta dhe Jessica, shpesoj ta kalonit gjithë ju një datë. Uroj që të është eksperiencë shumë e mirë, se si kur të shkëput pak. Dhe më të në ufutëm aty në dhomë, kena bo 4 roma betë. U qetsumit qik, në naran, nara jo, rrrrrrja. U kujtum që e në robë, ba kupton? Super. Vërten. Pak të më flasë për vetëm, po besu dhe për buçko? Jo, jo, ashtu. Për ta pimi cinare. A keni marë cinare? Jo. Hajtë të japonë. O zdu, jo. Mirë. Asure. Për bëgje si jeti? Mirë, jam ma mirë sot. Për e me mirë. Një. Në që kësak makë për shpërën? Sha që diq me kam qenë, ka që keq di e sot me qenë mirë, nuk di. A, i vërtet keni përësit ka që shumë bukë, mundeni me përësit sa doni. Kjo është andra ime. Kjo është andra ime. Kjo është andra ime. Kjo është andra ime. Nesh? E di ma e di? Eshtë. Varetet më varetet, po pra, për këtë... Po për këtë mërë? Shishisht, ja, atë e mërë. Hajtë ndimoj të zemra. Ja, ja, zemra, ja. Jo. Burek, fli, përësit një edhe fli. O legend, shumë shumë mandi. O legend, vendosni këto, vendosni një kjo sofra këtu gjitha leni. Se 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 majmë në bërë. Po, të sofra. Tani këtë burekun, unë e ka porositur që të ndajmë të gjithë bashkë. Ajo është, është detyra e njëshit, ne nuk dim që të themi. Jo, do e bëj unë sa unë e kërkova. Do shkët e plevicat pyës. Ju zonje pari, në lirë të bëni qatë doni. Ne kemi bërë detyrë të sjelin këtu, e të themi ju bëftë sa më mirë dhe i shiofshi sa më shumë. Shumë falim dhe të marë, respekte. Tja shërbim. Ta shi, unë po iki 2 sekonda. Pësat marë të cigare të plevicat. Falem derit shumë, si zonë e parë që janë shfrydërë e sështet për një të mirë kolektive. A nuk është Rikelsa me Niko? Jo, shpirt. A, e keni vendosë Albanon? E ka vendosë Albanon edhe... Aha. Nësa ora ju ka pru bukën e parë? Nuk e di, tanimin drek. Aha, në drek. Jo, jo, po nuk. Duzim Albanon, hajde qohu në e bukë. Së kena, s'ka shansë. Qo? Kur u zju? Kërë zhjume dhe ne, u bojë gjoja. Ama nuk ju kam pru ato croissant? Në-në. E vërgjë është vërgjë croissant. Po që është që du farë eksperiencë që ta qëtë sotë runin për zotë. Po ditën me mërë të mirën, ja merë. A ke hyu në baskë? Hymë gjimë ramë. Në ramë dhe? Dhe. Po në ndërdoj. I thashtë duhet kishë në marë i ramë, më elegantin. E ka mush fol. Kullet e, u fut buçko. Sa që na kemi përësit, në? E, në shumë jajna. Shqipa të...
Naaa... Dojmë për 3 vjetë! O, Albanos... Edhe masaj tajlandez. Shupo. Po pëse më unë kështë do të lija ty? Fate. Unë dhe të shumë dhe një bite në sofre më sirën. Të skushu me molë të goja. Të pjekur. Po kështë diku të veqë i skjerë. Ta kam porositur, sa për javë. Ajo. Se më jeta na e ngecë në fytë më jeta. Absolut, kështë gjakë edhe jam. Zonjë, zonjë, zonjë. Po jo më jeta të dy, më jeta të dy. Po për një më shpërlit, ti gjakë edhe jam. Po më jemi shpërlit, një, po të më jeta keni gota. Falemderit. Kartë peceta. Jo jeta, zonjë e bëgët mjekët punë. Zonja e parë. Falemderit, zonjë e parë. Po mra mu edhe unë, ju dyve dhe zjeseni. Respekte, Niko. Po pse më shpërlit e buka, pse? Ne të regojemi të vegjër dhe të ndenjë për vetën tonë. E mra është drejta ime. Drejku, dohani këtua po aty. Si? Dohani këtua po aty. Regullohemi ne, ju falemderit që nëjësot. Ju sugjeroj t'i ani se... Jënë të ngrota. Qashtë të bëshmje vetëm t'ju. Qashtë të bëshmje vetëm t'ju. Okej. Ani, një në ropë. Rife në gritëse në pojëve. Jo. Këtë gjonat personale, njërzore, të jena posi. I qëpare mos e thuj si keme të në qështë. Shërbi verën e dhe ka. Mën të shërbejmë vetë, është pa problem. Êshtë vëtyra ime t'ja shërbej. Okej. Të pak në godën e pak, pastaj. Po bën psikologjin vjesht, Albano. Nuk e përtoj. Nuk të lejoj. Ja, së një t'i qëfare për të... Qëra jote, të më shërbesh. Nuk më lejoj të flasja shërbimit. Apeni me pa që a keni. Të vojnë një së për gusë. Të bëri një mukbang. Do morim... Ju hani, na ju shofim. Mirë sat edhe... E në gobim edhe na. Mirë sat edhe pizza. Që është mi që thamë? Pastërma. Pastërma. Shumë e mirë. Do goqa pastërma. Pa tjetër që po. Ha, pra, hani të shohim, ha? Ja, hapëni, tregoni qa keni, tregoni qa keni, shpjegoni. Po si më porosisht në gjithë të gjona për drejtë, në dy veta. Së përdim që më hangër për darkë. Butë qka? I përbut gjitha, si më. E nërpe, kam dorët gjitha. Butë qka? Koka, si ishte koka, pit me pa kokën. Pa me të shaka bajnë unë, të është mësë me gjitha. Së përdim që me hangër për darkë. A pa shlo Valera, a pa shkush për mu? A ka pit kush për mu? Po? Së përdim që me hangër për darkë. Servisho dhe janë tu. Okej. Në që është të duhen keni dhe tjera në qesk, ju roj o reks të mbar dhe bërë shkama mirë. Ju lumë shëndur. Ju lumë shëndur. Ju lumë shëndur t'juve që nëjë sotë. Bëjtë antagonist kotë. Ju roj dhe reksama të kënë. Të kaloni një pas ditë dhe kënë. Bon apetit. Albano t'lumë shëndur t'shkat. Kak Emilie. Qa ka? Kemi book mystery, unë kam përësit një fileto al pepe verde. Ka kemil. Kjo kemi një. Patate, do... Kjo ka përësit ushqime italiane. Unë kam përësit shqiptare. Tav dheu, duket? Pa. Tav fërges, bireku nuk e di, dy ko... Kjo është ato? Tani me logik... Kjo salata Cezar. Një sekund, o, Cezari. Ka i detaj. Me logikën time, unë do shkët pys tani. Duke qënë se kur ne ishim fakira, ju erdhët në solën buk. Faleminderit shumë për këtë drejtë. Unë mendoj që edhe ne që kemi këtë benefit, mund të ndaj me gjithë. Shë që unë për e bëj hapë. Një hangër. Tu i masi kemi hangër, ato që kemi left. Jo, left over, sa të kjo. Zbëshu se të lejot. Pa ti, tu e që shtu. A kupton? Se që papës. A kupton e se kupton. Prit me pa kokën. Jësi po kaloni. Prit me pa kokën. Dhe me pa kokën? Po. Jo, jo, lë këtu afer, me a jo mere, vitëm... Dhe me pa ty afer. Të dezi zë më së të rëndën e ikë në vratë.